Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Jeni gjithmon nervoz dhe keni pa gjumësi, kjo përzirje dhe ju habis me rezultatin. Êshtë i laqë për kujtesën dhe qëtësimin e mëndjes. Si pas ekspertëve Roz Marina për mirëson qarkullimin e gjakut në trupë, dhe ndimon në rritin e përqëndrimit. Vetëm një vit më par, shqitjet e vajt e esencial të rozmarinës pëstuar një rritje të katër fisht, pas studimeve shkencore, si pas të cilave kjo bim për kujtesën. Blerje të përqëndruan kryesisht në radhët e studentëve të cilët, në sezon provimesh, ka nevoj për një kujtesë më të mirë, por edhe për të moshuari që kishin probleme kujtese ose njërës që po kaloni situata jo të mira nervore të shëqëruara me pa gjëmësi. Shkendës besojnë se aroma e rozmarinës ndikon dhe gjalloron aktivitetin në tru. Va esenciali rozmarinës është përdoru prej shekuish edhe për të larguar dhimbjet e kokës, dhimbjet muskulare, reumatizmë dhe artritin. Rozmarina ka aftësi parendaluese të rënjës të flokove, dhe kundër thinjave. Rozmarin me qumësht, që të suesi që ju duhet, një filgjan me qumësht, një dek rozmarine të tharë, ose një luk gjele me rozmarin të thatë dhe një luk qaj me mjaltë, ndaj një dekë në rozmarinës dhe copëzat, pëzatë, Hidhini në një tengjere me qumësht dhe lërini të zinë së bashku. Hiqeni nga zjarri dhe lërini të qëndrojnë së bashku për 5 minuta, gjatë të cilave duhet të përzini lëngun vazhdimisht, shtypi një copa të rozmarinës me lukë që të lëshojnë një aromë të fort dhe të qlirojnë vajrat esencial, shtoni mjaltin dhe qaj është gati për të konsumuar për të gjitha problematikat për të cilat, folëm në këtë artiku. Qaj i rozmarinës kondër 12 së mundjeve Rozmarina është një bim e njohur që ka ndimuar në shërimin e mjafë së mundjeve. Kjo bim ndimon duk shumë kunder diabetit, kur është i shoqëruar me depresion, po ashtu efektet shëruese të rozmarinës ndien edhe të persona që vuajnë nga tensioni i lartë. Mjaftë e njohur kjo bim është edhe përforcimin e kujtesës, pastrimin e rrugëve të frymarjes, eliminimin e së mundjeve reumatizmale, mjekimin e infekcioneve, pushimin e dhimbjeve në stomak apo shkryrin e gurëve në tëmpë. Ndërkaq, larja e trupit me ujtë të zdjerë me rozmarin do të thotë më te për shkëllqim për lëkurën tuaj, si dhe eliminimin e papastërtive. Një efekt të ndjeshëm rozmarina ka edhe në paksimin e djersës. Lau me rozmarin, të lash trupin me lëngu në Rosmarinës, jep lëkurës shkëlqim dhe mbronat nga së mundjet. Në fakt, gjatëstinës së verës kjo procedur shihet si shumë e rëndësishme, pas të i duke i frekuentuar më së shumëti, detin dhe pishinat, lëkura është më e prirur nda infekcioneve. Pa pas tërtit të e ujtë dhe të rërës, mund të shkaktojnë myku në lëkurë, Për përgatitin e solucionit larës nevojiten 50 gram gjetë rozmarine të thata dhe të grimësuara të cilat hiden në një litër rujtë të nëzet. Kjo mas lijet në qetësi për 30 minuta dhe më pas kulohet. Lëngu i përftuar do të shërbi për larin e trupit dhe hidet në vaskën e mbushur me ujtë 35 dheri në 38 gradë. Këshillohet të qëndroni në ujnë e përgatitur për 20 minuta dhe më pas të rekomandohet të bëhet një orë pushim. Êshtë mirë që banja me ujnë e rosmarinës të bëhet në mbrëmje për parës të të shkoni për të fjetur. Gjithashtu, larja këshillohet edhe për të gjitha ta që kanë probleme me gjumin gjatë natës. Banja ndimojnë të bët një gjumë më të qetë dhe pa pashqetsime. Larja e trupit me lëngur në rostë nuk duhet të bëhet nga persona që kanë një infekcione në lëkur apo plagë pas të bima përmban shumë antioksidant. Diabeti Diabetikët që vuajnë nga depresioni e kanë më të vështirë të mbajnë në kontrol nivelin e sheqerit në gjak, mjekët të rekomandojnë pyrjen e qaj të rozmarinës për të luftuar këtë së mundje. Për përgatitën e qaj të rekomandohet një lukë kafeje me gjithet e tharat të rozmarinës të hidhet në një enë, ku më par janë hedhur dy gota me ujtë të nëzet. Lihet për 10 minuta, më pas kulohet dhe pihet i nëzet. Mjekët të rekomandojnë të pihen dy filgjanë në ditë para buke. Duhet patur kujdes që qaj të mos të mbërsohet, Qaj përftuar nga zirja e gjeteve të rozë marinës ka dhënë rezultate të shkëllqyra edhe të persona që vuajnë nga tensioni i lartë. Për këta të sëmur rekomandohet që gjatë kohë së rritës së tensionit të pinë me njëherë një gotë me qaj në përftuar nga bima dhe rezultate do të jenë të me njëhershme. Për kujtesën, frimarjen dhe reumatizmën. Mjaftë e njërë është bima edhe në ndimesë ndaj rritjes sa aktivitetit të trurit dhe të forcimit të kujtesës. Për të gjitha ta që kanë një kujtes të dobët dhe afat shkurëtër, mjekët popullorë këshilojnë pyrin e qaj të rozmarinës herët në mëngjes. është mirë që qaj të mbëlsohet me mjaltë, pas të dhe vetë mjaltë të ndikon në rritjen e kujtesës. Qaj i rosmarines ashtu si dhe shumë bim të tjera, ndimojnë mjaft në pastrimin e rrugëve të frymarjes. Efektet të menjëhërshme ka dhënë këtë qaj të personat me grip të shoqëruar me ruf. Për shërim sa më të shpejtë të së sëmurët, duhet të pinë qaj në përftuar nga bima e rosmarines. Kjo bim shërben edhe në eliminimin e sëmundjive reumatizmale. Dhimbjet e shkaktuar nga kjo sëmundje shpesh bëhen të padurueshme edhe për të sëmurin. Ka raste kur sëmundja nuk e lejon të kryej as një lëvizje, prandaj për ta lehtësuar sëmundjen këshilohet të pijet qaj treher në ditë për para buke. Kur dhimbjet janë të forta i sëmuri këshilohet të bëj regjim shtrati, Qaj rozmarinës këshillohet edhe për lehtësimin e dhimbjeve me origin reumatizmale si dhimbje të kyqeve, gjunjëve, si pasto e motit të keqë. Kundër djersës dhe infeksyoneve, rozmarina ndimon mjaf në pakstimin e djersikjes, sidomosë gjatë periudës verës, kur djersës është për herë e pranishme. Por qaj, jo vetëm kur djersës është për shkak të temperaturës së lartë por mund të shkaktojt edhe nga rënje rezistencës së trupit apo nga humbje kriprave minerale. Shumë të tjerë djerës kur janë të sëmur me grip apo edhe nga shëndeti i tepërt pa qënë shkaktare ndë një sëmundjeje. Rozmarina shumë e efekçme edhe për shërimin e infekcioneve. Nga qaj i bimës pihen 2 filgja në ditë por gjithmonë para buke. Dhimbje koke, stomaku dhe tëmë Për që të stimin e dhimbjeve të kokës edhe kur dhimbjet janë të shoqëruara, me marje mënç këshilohet të pijet, qaj e mbërsuar me mjalt, pas pirje së qaj do të shikh një efekte pozitive, qaj i jep, dhe persona që vuajnë nga dhimbjet e stomakot, kur ato janë shkaktare të një sëmundjeje, apo kur është dhimbje e rastit, një got me qaj rozmarine do të ndalon të me njëherë Dhimbjet shqetësuese dhe së mundje e fundi që kjo bim kuron janë shqetësimet e tëmthit. Kjo bim shërben edhe për shkryrin e gurëve në tëmth, si dhe ndimon në rritin e prodhimit të lëngut në këtë organ. Këshilohë që gjatë pires qaj i rozmarinës të jetin zet, këshilohë që qaj të pje gjithmon për para buke për të dhënë rezultate, pjesë që përdoren për kurim janë gjethet e tharë në hije, dhe të grimcuara. Mjë po para se të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugërojmë të këshilojni më parë me mjekën tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra ato. Falemi nderi që e pat videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!